gazetaren Edona Podvorica, e cila do të përcjell këtë ngjarje. Përshëndetje Edona, cila është agenda e presidentit Clinton në Shqipëri? Të mirëmbrëma Mustaf, aktualisht në bulevardin dëshmorët të kombit, ish presidenti Amerikan Bill Clinton u befasua nga një numër i madh i djemve dhe vajzave nga Kosova që mbajnë emrin e Bill Clinton, por jo vetëm djem, janë edhe vajza që mbajnë emrin e bashortës së presidentit Amerikan Bill Clinton, zonjës Hillary, të cilët e falenderuan presidentin Bill Clinton për çdo gjë që ka bërë në kohën e luftës dhe vendimin për ndërhyrjen e NATO-s në çlirimin e Kosovës nga regjimi Slobodan Milošević. Tu është një atmosferë impozante në bulevardin dëshmorët e kombit, ka nisur ceremonia zyrtare e pritjes kur presidenti Amerikan ish presidenti Amerikan Bill Clinton, presidenti 42 të SBA-ve, do të ndërohet nga shteti shqiptar me yllin e mirënjohjes sot. Ai vjen për herë të parë në Tiranë me ftesë të... Ai vjen për herë të parë në Kosovë, në fakt në Shqipëri me ftesë të kryeministrit të shqiptar, ndërsa aktualisht ka zënë vendin e tij për të mbajtur fjalimin para qindra shqiptarëve që po e presin atë në Tiranë. I thank you for a moment I will treasure for the rest of my life. It's been now more than 10 years since my wife as Secretary of State came here. And I was always asking her, how are you doing? How's it going? Dhe gjithmonë e pyesja si po ndihesh, si po shkon, sepse gjithmonë doja që të vija. Dhe ndjej se edhe pse jam një qytetar privat, pa asnjë pushtet publik, mund të flas për këtë çështje në emër të popullit amerikan. Lidhur me këtë, për partitë tona politike, dallimet tona filozofike, ndonjëherë edhe kundërshtive tona fetare, pavarësisht, ne jemi të angazhuar për lirinë, forcën, integritetin dhe të ardhmen e Shqipërisë. Jam shumë mirënjohës për atë çfarë kryeministri tha lidhur me Kosovën. Ai e di e shumë prej jush e din që unë dhe Hillary jetojmë në New York, 30 milje nga qyteti New Yorkut, që është vendi me përqendrimin më të madh të shqiptarëve në Amerikë. Nuk bëj të eci rrugës pa i parë. Ishte në fakt shumë për të qeshur kur erdha këtu, sepse dikur një javë përpara se sa të largohesha, po ecja dhe kalova bri tri restoranteve shkëlqyera shqiptare dhe njerëzit dolën jashtë dhe filluan të më tregonin për agendën këtu. E dinin më shumë ata se çfarë do të bëja unë këtu, se sa e dija unë vetë. Pra një javë përpara se sa të largohesha. Dua po kështu të them faleminderit kryeministrit për fjalët e tij lidhur me politikën time e qasjen e rrugës së tretë, të cilën Toni dhe unë u përpoqëm ta ndiqnim. Për mua spaku është më shumë e rrënjosur të ai çka është qëllimi i politikës. Jam shumë e nderuar që edhe dhëndrim është këtu me mua sot, bashkëshorti i vajzës sime. Dhe gjëja e fundit që ndodhi para se sa të vinte këtu ishte që Chelsea na bëri
Po e dona? Po, Mustafa, atëherë kemi ndjekur një pjesë të fjalimit ish presidentit Amerikan Bill Clinton, i cili përmendi situatën në Kosovë dhe një vendim të rëndësishëm në kohën kur ai ka qenë president që e ka marrë për atë që ka ndikuar në çlirimin e Kosovës, ndërkohë vetëm pak minuta më parë kryeministri Edi Rama i kushtoi po ashtu një pjesë të rëndësishëm duke arsyetuar vendimin e dikurshëm të Clinton për të ndërhyrë në Kosovë. Jo zyrtarisht mësohet që në orën 18, thot para se të vinë këtë ceremoni, kryeministri Edi Rama dhe Bill Clinton kanë zhvilluar një takim ku është folur edhe për situatën e tensionuar që ka karakterizuar Kosovën në ditët e fundit, megjithëse edhe kjo vizitë sigurisht çon një mesazh të rëndësishëm edhe në Kosovë për gjithë ato që po ndodhe, për është atë gjetin e një pajtueshmërie për hapat që do të krijohen për shtensionimin e situatës në veri të vendit. Ne do të jemi në përcjellje të vizitës së presidentit Bill Clinton edhe nesër në Tiranë. Unë e ju shikoj të nderuar